Në momentin që Ose do të flas tani kështu me veten time edhe sikur isha gjithë ditë vetëm krevat. E sa mërzit unë, Selin. Ka, mund të flasësh, Kristi, s'është problem, po më mirë ti mos fol edhe unë s'po flas. Ndërkohë që Flasim me mendje? Ndërkohë që jam mërzit, kam kuptuar më duket si shumë gjëra. Kam parë edhe një version timin më të mirë, që ma kam vlerësuar, dashamirësit. Kaq për momentin. Qa mendimi ke ti tani për këtë, Kristi? Si duket si variant? Për këtë që tash, në ishte me mendje. Me mendje. A mendon që mund të jetë një lojë gjithë Kam bërë një bisedë ne. E po pra, mund të jetë lojë gjithë dynjas për shembull për ta Kam bërë një bisedë ne. Mban mend çfarë bisede? Po ti se di O që Selina, ke folë ti një ditë me Kristi? Ti se di O, se te që lavanderia. ti se di çfarë bisede kam bërë unë atë. Edhe një Me ditë aty veten te time. dera i thash Kristit unë, Kristi unë du ta vazhdoj këtë bisedën. Mi the? Po, po. Kristi tha do të trasun kur t'jem vetëm, po s'thirri kurrë, s'ka problem. E Ndoshta edhe kuptove? Kristi do ketë nevojë për mua. Sepse nuk ishe kurrë vetëm Kristi. Ti, Jo, ti Kristi, mendova që ti isha jo, vetëm. Jo, po ti s'ishe kurrë vetëm sepse në momentin që ti mendoje të ishe vetëm, kishe dikë gjithmonë që rrinte aty. Ne nuk jemi budollej. Me të dy. Po. A. Aty ishim gjithmonë me njerëz. Sidomos Se bëj ti këtë lojë, se nuk shkon. sidomos me një ose dy Lojën persona tata. minimumi.